Këto flakë, në rrugët e Tripolit e friksuan ministrën e jashtme libiane. Naila Al-Mangush, iku nga vendi, me shtakimi që u quajti fshet me homologun izraelit në Rom, zemroi keq qytetarët e vendit afrikan, të cilët e mbështesin kauzën palestineze dhe nuk e njohin vendin hebrej si shtet. Ajo e la libin, edhe pse kreu i qeverisë e pezulloi atë nga detyra zyrtare, teksa kërkoi edhe hetim të plot rreth asaj çfarë u than në takimin e parë ndonjëherë mes krye diplomatëve nga Tripoli e Jeruzalemi. Al-Mangush e quajti të pakuptim pezullimin, duke pretenduar se kryeministri ishte në dieni të këtij takimi. Protest antiqeveritare pati edhe në Siri. Vetë se këtu në vend të flakëve, revolta kundër presidentit Bashar al-Assad u shpreh me përplasje duarshe vallëzim. Thirrjet për rrëzimin e qeverisë së kryetarit aktual për përfaqësuesit e komunitetit druz, të cilët u shprehën të zemruar me inflacionin dhe ekonominë e shkatruar. Siria ka 12 vjet që është përfshirë në një luftë civile, e cila, posë që ka marrë shumë jetë njerëzish, ka rënuar shumë vendin.